Prania e milingonave në kuzhinë është një problem i shpeshtë, sidomos kur ka ushqim të ekspozuar. Edhe pse nuk janë të rrezikshme, ato mund të bëhen shqetësuese kur shfaqen pranë ushqimeve. Ekspertët theksojnë se zgjidhja nuk është vetëm largimi i tyre, por eliminimi i burimit që i tërheq dhe ndërprerja e gjurmëve që ato ndjekin. Në vend të produkteve kimike, e rekomandohen metoda natyrale dhe të sigurta për familjen. Uthull me ujë, largon milingonat dhe fshin gjurmët e tyre të aromës. Lëng limoni, çorienton koloninë dhe pengon rikthimin. Kanellë dhe erëza, aroma e fortë i mban larg. Vajra esencial, mente, livando, pemë çaji, përdoren për të mbrojtur hyrjet dhe çarjet. Sodë buke me sheqer, përdoret si kurth natyral. Për rezultate më të mira, këto metoda duhet të kombinohen me pastrim të rregullt dhe ruajtje të mirë të ushqimit, në mënyrë që të parandalohet rikthimi i milingonave.